Pra, halo pa u bërë 24 orë mirë, gjesti i bjen pishman që o martu me ikljen. Që ta shukrysh do sen. Unazën janë gjiti, nuk ka mo ku gjo ato filozofi. Valla bre, Remzia Osmani i kish hak paret. A e pa që shë kalli atmosferën? Që ta shukrysh do sen. Unazën janë gjiti, nuk ka mo ku gjo ato filozofi. Ma në fund, egli arriti qëllimit. U martu me gjestin. A mo gjestit, ja kanë bo qysh në bëshë neve këtu në herë prente tonë. Njëherë në reshen, e tani në plëcojshin një dëshirë. Edhe këti në njëjtë. Njëherë e goditën me shuplak, e tani hajtë tja bojna qefin, tja bojna darsmen. A e moni men që gjestit është zhigi pat met, mu zgjidh gjesti edhe egli protagonistët kryesor të darsmës, po që aso kohë u zgjedhën Jozje dhe Gjeretana. Edhe atë dasëm bile pa të prish. Po nejse, ajo është tem tjetër, na po folim për darsmën e pramshit në Big Brother VIP Albania, e që për një me u kun darsëm. Amo, na po folim vish për detaje, na i sen interesant që aneve na ka rënë sy. Dyqysh të fillu. Do me thonë, kur erdhen ata qifti për me thonë, po e pranoj, unë do të plake me të, do të dua në të mirën e të keq, egli pa menu dy herë tha, po, unë i thëmë po gjestit, po kur erdhë puna për të gjesti, unë alju menu baja gigat, a me thonë po, a me thonë jo. Dyqysh që të sen e bujnë femnat zakonisht, a dhe nalen menuin, apo du as po du mëre, po mëre se dëmë, po qysh dënë, po nejse. Do me thonë gjesti nuk tha po dhere në momentin kur e preku arbri me kra dhe i tha, hej, këfello djallë, dush me thonë po. Valla bre, Remzia Osmani i kish hak paret. A e pa që shë kalli atmosferën, po i shkoj kje zani me knu live, pushk. Nejse, të rridhën e pak shtash serios, një që shë boni arë bregjestit, rrë serios e tash je bo dhëndër i Tiranës. E ju rasisht që thash që po merremi me detajet, do e pas parasysh që kaloj ai vrulli i darsmës atmosfera në koll me u zhagitën e për toke, besoj që një të i po nga mrapa me, sa që u doki që për një me janë martu, e egli nuk mu i keme përmbajt vetën edhe ju doke si kur është ka ndodhë për një me, e non-stop të ja bo gjestit jëm ka dridhna, sa që nuk e besoj që po martohet me gjestin. Po, dishka interesant ndodhi sët. Tipike burë shqiptar. Gjesti si u qunë me në gjes, tak, e heki rrethin për i gishtit, të gjeson temin apet, edhe ja boni tha, nuk muna me majtu në nazën dorë, kështu që po mdokët nuk e pas kanë veç këta burrat tonë që shprehi, po kërejt burrat e pas kanë shprehi të nesrit me heku nazën se s'po mu i kanë me bajt. Pra, halo pa u bërë 24 orë mirë, gjesti i bjen pishman që o martu me ikljen.